Territori i Kosovës për datën 14 dhjetor 2025 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të ftohta, por të qëndrueshme me mot kryesisht të kthjellët dhe dominim të diellit. Paraditja do të jetë e kthjellët dhe e ftohtë ndërsa pasditja do të vijojë me diell dhe temperatura më të buta. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -3 gradë Celsius ndërsa temperatura maksimale pritet të arrijë deri në 10 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 1 deri në 3 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 14 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas burimeve astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 14 dhjetor do të jetë në orën 6:51 minuta ndërsa perëndimi në orën 16:09 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 0 deri në 9 gradë Celsius. Podujevë, -3 deri në 7 gradë Celsius. Skënderaj, -2 deri në 7 gradë Celsius. Pejë, 3 deri në 10 gradë Celsius. Prishtinë, -1 deri në 7 gradë Celsius. Gjakovë, 0 deri në 9 gradë Celsius. Malishevë, 0 deri në 9 gradë Celsius. Gjilan, -2 deri në 7 gradë Celsius. Ferizaj, 0 deri në 9 gradë Celsius. Kaçanik, 0 deri në 8 gradë Celsius. Suharekë, 0 deri në 8 gradë Celsius. Prizren, 1 deri në 8 gradë Celsius.